Cili ka qenë një element për shembull që ty të ka bo mas shumë ti përshtypje edhe që hala thu, ej, qysh e kam vesh ose qysh e kam pas pjesë traditës veshjes? Mu gjithë më ka pëlqy dallama edhe hala e du shumë dallamën, edhe nëse najherë kom mu martu, gruja jem ka me pas dallamën ma të mirë Po negativisht? Diçka që ta ka vra synin, që në atë kohë? Që ma ka vra synin se kom kuptu kur traditën e duvakut që duhet një vjet nusja me majt duvakin se të lënë dasëm. Edhe nëse shkon dasëm dikujt, janë një vetë nuse, në Drenicë është shumë traditë kjo. Vitin e parë në Drenicë është traditë që vitin e parë nusja e re që është e martume, në secilin event dita t'grave ose dasma që shkon, duhet me pas duvakun. Nuk e konfuzojnë me... Edhe unë s'e kuptoj pse duhet me pas kur nusja që ka mu martu edhe ajo është me duvak. Pse ti duhesh me në Interesant, okej. E qëta s'e kom kuptu kurrë, nuk e di pse është si traditë.